Italian Deda ka dy fjalë për opinionin e Zhaklinës dhe duket mjaft thumbues, por a e mbështet dhe ky Luizi njësoj si vëllai i tij Mario? Jul Deda shkruan, unë them që sonte duhet nominuar Zhaku. S'ka të shjep më në atë shtëpi, ka treguar e ndër të tjera duke thumbuar fiks Zhaklin Lekatarin për faktin e vetëm se po vazhdon të rrullohet nëpërmjet të njëjta komenteve për të gjithë banorët e Big Brother Viv Albania dhe kjo gjë vetëm që I është dukur të gjithë banorëve, por nuk I ka pëlqyer në shumë raste Julit.